Ditën e Shën Valentinit do të rrëfejmë një histori të bukur dashurie të dy të rinjve, të çiftit Frashëri. Mirë se vjen Stevie dhe Casey. Kënaqësi të dëgjoj historinë tuaj të bukur të dashurisë në një ditë të veçantë për shumë çifte. Nuk e di si është për ju 14 shkurti, është një ditë e veçantë apo është një ditë si të tjera, sepse për kujdesjet ndaj njëri tjetrit nuk mungojnë asnjë ditë të vitit. Si gjithmonë, si që për e the dhe ti, është një ditë shumë e veçantë dhe mbi të gjitha dua të them diçka përpara. E mbajmë të veçantë, është si gjithmonë e jona, por sot do mbëhet akoma më e veçantë sepse është dalja jone e parë televizive së bashku. E çmoj edhe vlerësoj shumë që keni zgjedhur sot edhe të pim një kafe së bashku, të bisedojmë dhe të tregojmë të veçantat e historisë tuaj. Duket një djalë me të gjitha përkujdesjet, Stevie. Është shumë e vërtet. Stevie, ndonjëherë njerëzit të duken në parim e shikojnë pak kështu si jo aq i kujdesshëm, jo aq i dashur, por është e kundërt e asaj që shfaq. Është shumë i dashur, shumë i përkujdesshëm, është shumë detajist dhe nuk e lën asnjë gjë që të shkojë dëm, le të themi asnjë moment të bukur të veçantë dhe çdo gjë që na rrethon neve në përditshmëri. Stevie, si nisi dita sot? Mbas 8 vitesh, viti 9. Ky është viti 9. Pak me vështirësi, sepse un zakonisht i bëj planet më përpara për këtë ditë, sepse realisht për mua është vërtet e veçantë. Por që mbas 8 vitesh vështirësia ishte sepse në mëngjes ne ju prisha rutinën nuk. Jo, as pak. Na i bëre më të veçantë. Por që mëngjesin ton tani e merr gjithë vëmendjen e merr Sky. Vajza. Kështu që ajo është dashuria jonë. Edhe shpresoj që do kem kohën t'i mbyll të gjitha organizimet ashtu si që i bëvi gjithmonë gjatë ditës. Pra, e pret një surpriz sot, Casey? Gjithmonë. Nuk ka munguar kur, dhe jo vetëm në ditë të shënuara, por gjithashtu edhe thjesht që vinë një të papritur, thjesht për të më zbukuruar mua pak ditën. Në qofë se mund të kthejmë syt një vit më përpara, e kështu me radhë gjatë 9 viteve të historisë tuaj të dashurisë. Cilat kanë qenë surprizat që ka rezervuar 14 shkurti për ju? Jo vetëm të Stevie ndajteje, po edhe ti si e surprizon Stevie? Të mijat nisin me lule që me mëngjes. I bën lule, i duron lule. Lulet janë karakteristika, është e përhershme. Mëngjesin varet në varësi sepse është pak e vështira dhe jeta e futbolistit. Ne nja 4 vjetë kemi qenë në Tiranë dhe 2 vitet e fundit jemi në Prizren. Po, ka raste që e gjenë dhe mëngjesin krevat. Në atë romanticitetin tonë, por që pasaj gjatë ditës, në varsësi të dëshirave që unë kam dëgjuar gjatë kësaj periude, se të sharkë, qëfar kam bledhur, edhe i bëj surprizat për kace. Bukur shumë, ju si jeni njohur të dy? Jeni njohur këtu në Tiranë? Po. Njoja jonë ka ndodhur në vitin 2014, kur Stevie ka ardhur dhe luante për ekipin e Tiranës. Një rastësi si që ndodhë gjithmonë, një miki përbashkët, në mblodhi një tavoline përbashkët dhe kështu, u pa më pëlqyën. Ti e kishe e njihje më përpara? Ndishje futbol ndo pak? Unë jam shumë futboldashtë, por në me thënë, e kisha ndjekur, por jo aj sa, e të themi, normalisht i shikoja ndeshit, me aj sa unë kisha mundësi dhe të shikoja, por nuk e kisha pikasur aj shumë dhe me jepte atë impaktin që më dha në tavolinës. Mua në fakt më ka dhe një impaktin direkt me shikim të parë. Ka qënë dashuri me shikim të parë? Po, këshu rezultoj në ato momente, sepse në atë mosh njeri ju eksploron, bën njohje, nuk i dje se si shkon. Por, koha të regoj që ishte dashuri me shikim të parë. Unë thjesht e kam parë në një moment shu kalimësi, dhe ajo që më ra në sy ishin flokët e gjatë, se jam pak detajiste këto gjona. Më pas, filloj njohja, filloj një relationship si temin e në atë mosh. Pas këti momentit parë që ju u takuat rastësisht në një tavolin me një mikun tuaj, si vijoj komunikimi? Do me thënë, kush kërkoj që të njihi më tepër me tjetrin, apo ju kanë leftësuar ndo pa komunikimin në rjetet sociale? Si ju vendosët në komunikim për vazhdimin? Apo këm bëhet që aty numrat e telefonit? Jo. Unë s'kam qenë shumë të rjetet sociale, madje takimi ka ndodhur një ditë më pas, unë e kam pa Casey një ditë më përpara dhe shpreha një përqim në sensin tek miku jo, si gjithmonë. Du ta njohë si vajzë kush është.
Ditën tjetër u prezantuam, pasaj filluam që të pinim pak më shpesh atë kafe në mëngjesi së bashku, ndanim pothuajse të njëjtat mendime, pjesa që kishte informata nga futbolli. Sepse është një tifoze e zjarrit e Bayernit Munich. Dhe kishim ato përplasjet tona të lezeshme, si që pashtë do të qift në kontekstin e diskutimeve për sportin. Edhe zyrtarizimi ka qenë data 14 shkurt, do me thënë ne kemi dalë për një periudhë gati 6 mujore duke një orë një tjetërin, dhe më 14 shkurt më pas e bëm zyrtari lidhjen tonë. Ma të regoni pak të momentin, kur vendosët që do ta zyrtarizoni, do ta qonit në një tjetër nivel, lidhjen tuaj. Se ju keni edhe një përvjetor shumë bukur në 14 shkurt. Njohja jon ka qenë në 8 orë. Në 11 orë ka qenë njohja jon, por zyrtarizimin e themi që aty e kuptuan vërtet që donim të vazhdonim, ishte diçka që le të themi serioze, donim që të vazhdonim me njëri tjetrin, jo diçka kalimtare që okay, dalim, njihemi, na pëlqen, është impakti i parë ka qenë normalisht ai fiziku se diskutohet, nuk mund të themi që mua më pëlqeu karakteri kur unë thjesht sa e pash. Dhe kjo bëri që të vazhdonte dhe në një farë mënyrë kjo ishte zyrtarizimi i lidhjes tonë. Dhe ai 14 shkurt ka qenë i veçantë, ju kishit një darkë speciale. Po. Kush do ta tregoj? Stivi sepse dhe akoma më shumë tek pjesa e romanticitetit. Është pak më romantik se sa unë. Unë atë periudhë për shkak të sportit jetoja vetë sepse familja ime jeton Kosha dhe po. Kisha menduar që të organizoja një dark, sepse unë kam qef dhe të gatuaj shpesh. Nisëm me një dark në privatsin tonë, më pasaj, si që ndodhë me moshat e reja, që basë orës 10-11 dalin, edhe kemi dalë... Dalën bashkë, dalën dhe me shëshërin tonë, gjithashtu, po në basë e kishtim kaluar pjesën... U prezentuat si qiftë. Po, kam anë prezentimin final. Po, ishën dhe miqtë anë të afërt, aty që dalën dhe festuam, si të thuash. Me zi e prisni. Po, është e vërtet. Dhe ju, e zyrtarizuat marrëdhënien tuaj, u fejuat, u martuat, tash më jeni bekuar edhe me një? Ne jemi pak... Ne kemi bërë pak më brapë gjona. Jemi qift pak më modern, le të themi, nëse mund të quajmë këtu. Nuk i kemi bërë këto zyrtarizime tamam, ne nuk kemi celebrime ende në pa. Fakt. Ndodhën natyrshëm gjëra dhe erdhi vajza. Këto le ti mendoj, do ta lëm të rrihet edhe ne. Edhe ka buruar për ju. Ideja është që të qenit futbolist ka vështirë të veta, sepse të merë një pjesë shumë të madhe të kohës, e merë sporti, dedikimi, puna, stërvitjet, udhëtimet, fazat përgatitore që ne organizojmë, dhe nuk e kemi gjetur akoma kohën e përshtatshme për të bërë atë hapin final si martesë. Por që për mua hapi final është dashuria, siç e mendoj unë, dhe përderisa ka dashuri dhe Zoti na bekoi me një gjë të mrekullueshme që për mua është jam e bukur në botë, s'kam qa api marrë më tepër. Të e lëm në dëshirë, nëse do na vi për mbarë, do t'a bëjmë të qka. Në dëshirë, atë e kemë dorë ti, së unë t'kam. Pra, do një djallë? Jo. Për marrë e s'pra flasë. Unë duaj që të dalë ta e tha të apin e dhëndrit. Dhe duke ditur që në kosh në kemi këto ceremonia, tradicionale, dasma. Se si funksionojnë dhe këto, unë kam pasur gjithmonë një ëndër që me vajzën që do merja këta, që është kejsi në këtë rast, të dilja nga kisha, të bëja të kurorëzimin e math. Êshtë një dëshire imja. Kështu që me të gjetur kohën, besoj, po pati dhe kejsi dëshirë. Kejsi, po të shohim ty. Duhet marrësh edhe ti kohën e mjaftuash me ty të pëlqejnë ceremonit, dasmat. Më pëlqen shumë kërë shikoj të këtë tjere, por të këvetja ime jam pak e stepur për këto gjëra, nuk e di pse, por shumë ka, sa herë kemi diskutuar, jam unë dhe ajo që duhet i mendoj disa herë para këto gjëra, sepse them, unë jam dhe pak më bazike, neve e kemi atë që duam, Zoti na bekoi dhe me vajzën, ajo është diçka, është një fitim, këtu do të jemi, këtu do të jemi, do të presim e do të shohim. Në periudhën që jemi një orë, ne ka pas dalë edhe në përsfilata, të besa kogdimës, dhe e ka provuar atë emocionin të vishet si nuse. E kam veshur disa herë. Po pa dhëndri në krakë, kështë tani shpresoj të këtë dëshirë. Êshtë tjetër për jetim. Si me ndonë? Êshtë një gjë krej tjetër. Po me që jemi këtu sot, në këtë ditë, le ta hedhim të hap, jo, mos të ullë dhe gjurës. Të kontaktoj me njerë me agjensit, apo jo, herët. Do pres një moment të durë, se e di unë do një dhurati se ku. A me do të propozimin e bukur të veçantë.
por besoj që po do ta plotësojmë dëshirën dhe Steve-it edhe le të jetë një kujtim për gocën tonë. Paris apo Venice? Është shumë e bukur që ajo do të jetë nëse vendosni ta bëni, do të jetë pjesë e ceremonisë së kurorëzimit të prindërve, të dashurisë së bukur të prindërve të saj. Kur e mësove, si e mësove, a bëre surprizë faktin që ishte shtatzën, apo ishte një fëmijë që ju e dëshironit e kërkonit të dy? Në fakt, për të qenë e sinqert, Steve kishte disa kohë që e kërkonte. Unë isha pak më e stepur, për vetëm faktin që jeta e Steve, do me thënë jeta jonë më sakt, ishte pak... Akoma le të themi po e quaj në ajër, sepse nuk e dinim, ishte një moment që Steve po mbyllte një kontratë dhe nuk e dinim se ku do vazhdonim të jetesim në Tiranë, do ikim diku tjetër, siç ndodhi që tashmë jemi në Prizren. Edhe isha pak e stepur e thoja prit, të stabilizohemi diku, të marrim gjërat pak me radhë dhe të vazhdojmë. Por ajo gjë ndodhi, Steve nuk ishte, ka qenë në fazë përgatitore, nuk ka qenë në Shqipëri. E mora vesh le të themi diku ke 4-5 ditë përpara se të vinte Steve diçka e tillë. Dhe jam bajta të fshet deri sa erdhi. Ditën që erdhi ky, unë i bëra një kuti të vogël me testin e shtatzanisë, një biberon dhe një gushore të fëmijëve që ja dhurova, i thash ka ardhur një dhuratë për ty. Dhe ky e mori vesh, kjo ishte emocioni veçantë. Ai një nga emocionet më të bukura që kam përjetuar në jetë pas lindjes. Ai ishte emocioni më i madh. Edhe vërtet realisht ato ditë jam gëzuar pa masë. E dëshiroje vajzë? Po, e emocionua jashtë masë. Në thënë të drejtë, unë kam qenë më shumë te parapëlqimi djemve, sepse vetë si futbolist, më ndoja që do të kësha një djalë, një shok, do utësoja, do shtë atë ndishtë edhe apat e mi, pëse do të bëj një futbolist akoma dhe mi mirë. Po, që në momentin që ka arë Skajnë jetë dhe pritimet që ka me Skajnë, ta nuk të da ndroja më asë gjë në botë. Në thënë, vajzat janë të shenjta për mendimin tim. Të gjithë vajzat e djem, të gjithë fëmijët janë bekim për prindrit e tyre, pavarësisht gjinisë. Megjithatë, është normale që në fillim të mendosh nëse dëshiron të jetë vajz apo djalë, se kur të mbushën duart plot pastaj vetëm gjinia që nuk shihet kurse si. Po shohim edhe fotot bukura që na shoqërojnë gjatë bisedës tonë me vajzën. Kush ja vendos emrin vajzës? Emri ishte një sugjerim nga Daja, nga vllai im. Faleminderit shumë. Ishte një sugjerim sepse unë kisha vënë të gjithë njerëzit në punë që më jepni sugjerime, sugjerimet i pranoj nga të gjithë, por unë do ta vendos emrin normalisht që me pëlqimin e Steve-it nuk diskutoj. Dhe ai më çon një listë me disa emra dhe emri që mua më pëlqeu dhe më la një gjë të veçantë, nuk e di, më dha një impakt ndoshta le të themi, Skylar, po. Edhe mendova është emër shumë amerikan, le ta quajmë, por ishte i veçantë edhe nuk ishte i dëgjuar më përpara në Shqipëri. E thash, pse jo? Skaj. Si është vajza për neve, ashtu doja të ishte edhe emri i saj. Dhe ne i thrasim të gjithë shkurt Skaj. Skaj. Por që le të themi që emrin ja ka gjetur Daja. Ja ka gjetur Daja emrin, pastaj e përzgjodhet dhe vendoset ju të me pëlqimin të dyve u vendos Skylar. Unë kam qenë që kur e kam pa emrin e kam. E ke dashur të emrin. Më kam gjetur më shumë nga të gjitha emrat. Kujdeset Casey për vajzën me kohë të plotë, është tërhequr tashmë nga pasarelat edhe projektet e ndryshme të modelingut. Po, jeni vendosur familjarisht në Prizren. Po, nuk është atje, nuk kemi asnjë ndim, asnjë gjë, jemi vetëm me të tre, familja jonë e vogël. Dhe gjithkoha ime dedikohet vajzës dhe pa diskutim Steve-it. Por që e gjithë fokusi jonë është tek Sky. Edhe ky mbaron stërvitjen, gjëja e parë që bëjmë vjen në shtëpi ose bëjmë diçka, dalim, mund të ham diçka, mund të shëtisim thjesht vajzën ose thjesht kalojmë kohën në shtëpi bashkë të tre. Bukur. Si po e gjeni veten tashmë të vendosur në Prizren, por sigurisht që e keni jetën edhe në Tiranë. E kemi mes Prizrenit dhe Tiranës. Si po i vendosni këto balancat? Edhe çfarë ju mungon nga Tirana në të përditshmen? Nga Tirana në radhë parë familjarët, nuk diskutohet shoqëria jonë, edhe rutina që kishim pak a shumë me njerëzit tanë këtu. Ajo në pjesë që na mungon, sepse normalisht kushtet janë të gjitha. Triangular fare. Po, e vërtet, sepse familja e Steve-it është në Korç dhe kanë qenë pak më larg, si të thuash, sepse për shkak të distancës dhe Prizreni dhe Tirana kemi qenë gjithmonë një miks. Po. Edhe nuk është se, po, pa diskutim që baza është në Tiranë. Por kemi ndërtuar disa gjëra dhe jeta ka qenë pak më ndryshe në Tiranë.
normalisht pjesa që na mungon më shumë në shoqëria, sepse kur shkon në një event që nuk njeh fast kënd, është realisht e vështirë momenti i përshtatjes. Dhe mungesa e asaj kafe se ne pjesë e Ballkanit ne e duam shumë, e kemi të theksuar kafen me një mik që e ndajmë ato mendime, çajm një hall apo pim diçka për të festuar diçka, kështu që kjo pjesë na mungon komplet. Keni krijuar miqësi aty në Prizren? Kemi krijuar, sepse realisht në Kosovë njerëzit janë të dashur dhe shumë mikpritës. Por që sado un jam pak me atë guri rëndë vend vet. Dhe realisht e mendoj që do vi një moment dhe do rikthehem këtu sepse nuk mund të bëj dot jetën time ashtu siç e dua pa shoqërinë që un kam. Po edhe është pjesë e rëndësishme e jona. Por edhe për vajzën, për të qenë më pranë gjyshërve. Po, që është një dashuri shumë e madhe ajo që gjyshërit i japin nipërve dhe mbesave, dashuri pa kushte. Pjesa te pjesa e Skajt i kemi shumë mbështetje. Edhe Skaj është fëmija i parë nga të dyja familjet, edhe çfarë mund ta mendosh vetë, çfarë vëmendje dhe çfarë është veçantë. Nga ta përkufizohet më veçanta, kështu që dal nga dal, Kesi, do t'i rikthesh edhe ti modelingut, apo tashmë është familia e para edhe... Një, pa diskutim që familia është e para, por pa lëndë dhe karierën, por nuk besoj që do t'i rikthehe modelingut. Kam dëshirë të kem diçka timen, kam një projekt, në mëndje, që shpresoj ta finalizoj ashtu si duam. Pa diskutim dhe kam mbështetjen e Stivit, që më shtyn akoma më shumë, dhe nëse unë stepem pak dhe rrimë, ndoj nga 2-3 herë gjërat, kjo është po, do ta bëjmë pa tjetër, do ta bëjmë dhe jepi, vetëm më shtyn përpara për ta arritur dhe unë atë që dua. Kjo është mrekulli, po edhe sepse gjatë gjithë kësaj kohe ti ke qenë një mbështetje shumë e madhe për Stivin, ke qenë aty kur ai ka patur nevojë, aty kur e ka kërkuar dhe e ka dashur situata. Jo, realisht, realisht sepse unë kam pasur dorë ulje dhe ngritjet e mia në karrierë, kështu që në fazën që unë jam njohur me Kesin ka pas një moment të erë të karrierës time. Dhe përveç familjes që gjeja forcë, realisht Kesi ishte pjesa më e fortë e ime që më shtynte gjatë gjithë kohës, më bënte të ndihesha mirë dhe ka merit plot për këtë. Cili është tipari apo karakteristika që e çmoni më shumë tek tjetri? Ata le të flasësh. Ladies first. Do thoja për kujdesja dhe siguria që Stivi fal për mua. Pa diskutim, pa harruar të tjerat, respektin, dashurin dhe çdo gjë tjetër, por është një njeri shumë i kujdesshëm. Edhe mbi gjitha tani e vërteton akoma më shumë me ardhjen në jetë të Skajt. Ka shumë të Kesi, ka shumë. Unë për shembull, gjë që më pëlqen më shumë është që kur çojmë në mëngjes sa busjeshja më dhuron fort, kështu që kjo ynte te ana e dashurisë, por pjesë të karakterit i ka është shumë e vendosur. Është pak kok fort. Po thellë. Që kjo mund të merret edhe si anë mirë edhe ka një pak e vështirë, ëh? Është pak e vështirë, sidomos në diskutime kur është kur e ndan mendjen që ka të drejtë, është pak e vështirë. Por që ka një zemër shumë të madhe dhe të bardhë, që sot të gjesh personin e zemrës dhe të jetë aq mbështetës dhe aq dashamirës për shkak teje. Edhe në një moshë aq të re është fat i madh. Sidomos në moshë, po. Edhe të them një gjë që më ka pëlqyer shumë është që në moshën që jam një Kesi ka qenë 19 vjeç, edhe për atë pjekuri që ka pasur është detaj shumë i rëndësishëm. Do shta kjo gjë të ka bërë për shtypjet, ka impresionuar, të ka bërë për vete. Një sjellje që do doni ta rregulloni te tjetri, ta ndryshonit, apo keni bërë paktin që në fillim? Ashtu. Nuk e ndryshojmë tjetrin. Vetëm, jo. Ne punojmë çdo ditë që të ndryshojmë të këshia. Të përmirësojmë. Të përmirësojmë. Sepse realisht, po pati harmonisht, do gjë shkon mirë. Pak kokëfortësinë, që do e zbuste pak, do ishte perfekte, nuk do kërkoj asgjë më shumë. Po, dhe Stivi për këtë më ka zgjedhur me të mirat, me të këqijat, dhe pse jam kokëfort, më ka zgjedhur. Duhet, ajo po më mundohem ta rregulloj tashmë. Prandaj keni zgjedhur njëri tjetrin. Çfarë do t'i përmirësoje Stivit? Diçka që ja thua hera herës.
jo kundrejt meje në fakt, sepse normalisht unë vlerësoj tolerancën që Stivi ka kundrejt meje, por në përgjithësi, nga çdo aspekt e kam fjalën. Ndonjëherë është më i mirë se ç'duhet. Kjo nuk është tanë për të korrigjuar. Më beso, në ditët ku jetojmë, duhet paksa. Pra edhe ti jesh i mirë dhe më i mirë se ç'duhet është problem. Jo, është po thash, jo, normalisht për mua është e mirë, diskutohet, por flas për në çdo aspekt, qoftë me njerëz të tjerë, me njerëz që na rrethojnë, me çdo gjë, qoftë nga ana e karrierës apo kudo, është më i mirë se ç'duhet, gjithmonë është më tolerant. Ndonjëherë unë i kam pak të prera gjërat. Është ajo që Kesi thot gjithkohës që mos i kaq i mirë sepse në ditët e sotme dikush më interpretohet, mund të merret për dobësi ose ta keq interpretohet. Është që mi ka treguar domethënë sjellje të dikujt që ka përfituar nga butësia ime. Edhe për këtë arsye. Por unë jam atë parimin që bëj mirë sa të kesh mundësinë të bësh. Ajo pa diskutim. Dhe është e vështirë që njeriu të ndryshojë thelbin e tij. Nuk e ndryshon dot thelbin. Si unë vazhdoj me atë kokëforcin tim edhe ky prandaj është mundohemi t'i përmirësojmë sadopak, por që prap ajo është, kështu jemi ndërtuar. Pikërisht. Pasionet tuaja, përveç punës, përveç futbollit, padyshim, përveç modelingut, pasione që ju piktakojnë? Që na piktakojnë, ndoshta na pëlqejnë të dy të udhtojmë, të shikojmë gjëra të reja. Kemi të dy, një gjë që na pëlqen jashtë mase është të udhtojmë të dy me makinë. Për shembull të makina zëm. Pasion në makinë. Por dhe të udhtojmë. Makinën e keni me dy timon? Jo, Stivi është i fiksuar, i apasionuar mbas makinave dhe unë nuk është se ngelem pas, por normalisht më ndryshe. Por timonin e mba ka Stivi? Jo. Jo. Ne madje edhe kur i bëjmë planet, nëse herën e fundit kemi udhëtuar në Gjermani të dy bashkë për të marrë makinën që aktualisht kemi dhe edhe rrugën e kemi bërë gjysë-gjysë sepse Kesi ka të dëshirën më tepër se një femër normale për të dhënë makinës. Më pëlqen. Kjo mund të jetë një pikë ndoshta e përbashkët. Në një tjetër momentalisht tregojmë siç nuk po më vjen në mendje. Paragjykimi për shopping se ju jeni çifti klasik i futbollistit me modelen. Po shopping është... Nuk mbetet pas, as pak më beso dhe të gjithë që e njojnë Stivin e dinë se sa i fiksuar është për tek veshja, tek rroba dhe për të blerë gjithkohës. Nuk është ai, le të themi, mashkulli karakteristik që dolëm në për dyqanet dhe shiko se unë po ulem këtu dhe ti vazhdo, shiko të të duash, jo, është kudo. Sepse si shikoj unë për vete, do shikoj dhe kjo shikon dhe për mua dhe për vete. Të jepe edhe një mëndje. Pa tjetër, për, që po. Dhe është, do të quaja, një stilist jam shumë praktik, do më thënë, që ose dalim për shopping, Kesi është me dy mëndje gjatë gjithkohës. Unë jam pak me më vendosur. Kesi të gjitha gratë është me dy mëndje gjatë gjithkohës. Realisht më mundon, sepse duhet të marri ko 15 minuta, gjysore, për diçka për të ndarë mëndjen për ta marrë. Unë jam më praktik, unë madje as nuk i provoj robat. Që është fati prej fizikut që... E marë edhe marë punë. Po, po që e suportoj të pjesa që edhe një qovë se tani nuk po e logarit në trurin tonë se si do të kombinohet, mere dhe s'ka problem, kupton, mere kje, mi afton të akesh në po, garderobë, që se a gjenë vëndin, nuk e një qovë se a gjenë s'pish punë. Edhe kjo koha që Kesi kalonë për dyqane më loth. Atëherë ti jep zgjidhje. Unë dua të mbaroj punë shpejt. Dalim, mbarojm, kemi këtë për të marrë, mbarojm punë dhe kthehemi në shtëpi. Dhe fiton kohën edhe qetësinë tënde. Një ndër pasionet e tua ishte të gatuarit? Po. A duhet të kisha marrë pjesën e parë të emisionit të gatuani bashkë me Idën? Receta tradicionale, receta të veçanta, nga ato receta të shëndetshme që duhet të hanë futbolistët. Shqyrë zotit, kam një fizik që i pranon të gjitha, nuk kam probleme. Nuk kam probleme të pjesa e ushqimit, ma di jam më tepër të tradicionalja, së mos të pjesa e tavave me mishë të pjekur dhe kështu. Ato edhe i gatuan mirë edhe i shijon mirë. I shijoj, realisht i shijoj shumë. Kam qef që ushqimin... Por ta qartësojmë, nuk gatuam shpesh. Sepse normalisht që nuk e lejon ose do të kalon të kohën në kuzhin, ose në... Por që atë dikë që e futbolit. E gatuajmë shpesh, sepse ditën që unë për shumë do gatuaj, ditë që kuzhina është katastrofë. E ka dhe këtë të mirë. Një shefi mirë bën shumë rëmuja, apo jo? E vërtet, edhe justifikohet gjithë shkaj që bën. Sepse ajo që shërben në fund, pastaj është
e pakrahasueshme. Ke si gatuan? Duhet të ketë një konkurrencë shumë të fortë me një mama korçare, me një zonjë nikoqire ashtu siç janë zonjat e Korçës. Shumë e fortë. E ke mësuar? Nuk kam mësuar dhe aq shumë se të thash darësia. Prej saj, distanca ka bërë të vetën, por përpiqem sa do pak ose kur ka pasur diçka që Steve ka dashur të zgjose e dua. Si që bën mami. Lakrori në saçpër? Jo, nuk kemi arritë të tregojmë të sinqerë datë deri aty. Ka njikur apo kohë. Ose një ëmbëlsirë me dua kështu, kemi marrë në telefon, në trego, dhe unë përpiqem me sa mundem që... Disa gjëra ti prafrojmë disi, maj sa mundem. Kejsi është më shumë të pjesa dietike. Gatuan ushqime që realisht nuk kanë ndyrë shumë, që janë më të shëndeshme, kurse mamaja është trete tradicionalja. Gatuan dhe i ndyrën, gatuan. Si janë në përgjësi, mama tona. Ne i themi lakrorin saq, jetonim direkti. Po, kemi dhe ndryshime. Po, që kanë ndryshuar ato kohë, sepse tani është vështirë të gjesh dhe saqin. Po, e vërtet. Shumë e vështirë. Sot në darkë të t'jeni tek mamaja e Casey, do t'gëtuaj ajo, apo darka jashtë sot, sepse Skylën e mbajnë gjyshërit edhe ju jeni një qift beqar për të festuar sot. Varet qëfar ka menduar, por normalisht do jetë e jonë, jo familjare, sepse është festa jonë. Besoj. Si qift e kemi një organizim të lezeshëm, një darka jashtë. E ka menduar, diçka. Me sa duket po, urimi që keni publikisht për njëri tjetrin, se pastaj në privat e di që do të vjojnë nga këj moment e tutje. Urimi publikisht për ne, për njëri tjetrin, po. Më zuri pak ngusht. Se? Nuk jam ajo lloj njeriu që shprehem shumë me fjalë. Përpiqem dashurinë t'ia tregoj më së shumti. Deri tani fjalët e bukura dhe të kujdesura me bollëk i patë për Stevin, me shumë të drejtë. Por gjithmonë përpiqem t'ia tregoj me vepra, pa diskutim që dua vetëm, do të thënë marrëdhënia jonë të vazhdoj kështu siç është, të jetë ky partner ideal për mua përderisa është në krahun tim dhe gjithashtu dhe një baba siç është Stevi. Shumë i përkujdesur dhe i fal shumë dashuri. Dua që kjo mos ndryshoj dhe të jetë gjithmonë. Urimin tim. Po të duash. Ne bëjmë dhe shumë shaka me njëri tjetër në fakt. Kjo është e bukura. Mendoj që ti kalojmë dhe vitet e tjera kështu si kemi kaluar deri tani me të njëjtën dashuri, me të njëjtin përkushtim për njëri tjetrin. Të jetë sa më e lumtur për krah meje, edhe pse është në Valentinin tjetër të jemi dhe me një çumë. Të lumë të goja. Faleminderit shumë që ndatë me ne historinë tuaj të bukur të dashurisë për modelin e mirë që jeni për njëri tjetërin dhe për modelin e mirë që prezentuat edhe për shikuesit tanë. Vajzën ta keni me jetë gjatë edhe lumëturi e harmoni çdo ditë të vitit. Shumë faleminderit që na i bërë akoma më të veçantë të ditë që ta mbajmë mend gjithmonë. Faleminderit shumë. Shumë kënaqësi. Vazhdim të mrekullueshëm plot dashuri të kësaj dite dhe çdo ditë tjetër, sepse çdo ditë mund të jetë Shën Valentin. Kështu që syt dhe gjithë vëmendja dhe dashuria ndaj personit që keni në krah. Miropafshim nesër. Faleminderit.